Pandemia COVID-19 do të sjellë pasoja të rënda në ekonominë e Kosovës. Guvernatori i Bankës Qendrore të Kosovës, Fehmim Mehmeti, vlersoi se shkak për këtë është mbyllja e bizneseve gjatë kohës së pandemisë. Kosova po aplikon një shkallë të lartë të mbylljes, duke lejuar funksionimin vetëm për ato biznese që ofrojnë shërbime dhe malla që janë të domosdoshme për qytetarët. Kjo ka ndikuar në ndërprerjen e aktivitetit të shumë sektorëve ekonomik. Duke lënë bizneset pa të hyra, përderisa detyrimet e këtyre bizneseve vazhdojnë të jenë aktive, gjë që rrezikon aftësinë paguese dhe mund të shtyjë ato edhe drejt dështimit. Përveç kësaj, ky tha se vendi do të përballet edhe me rënjen e të hyrat buxhetore. Ka pas rënje të remitenca, nëse shohim në histori, gjë që kemi pas një rënje faktike dikon 3.8%. Mehmeti më tutje jeshtoi se kosti i kredive do të shtyhet, derisa u bëri thirrje qytetarëve që të shmangin përdorimin e parave të gatshme. Ka vendosur për lejimin e një periudhe të mospagimit kostet të kredisë deri me datën 30 prill, mirë po megjithatë është lënë mundësia që kjo vazhdimisht nga situata mund të zgjatet edhe më tutje. Këtu u tha se bankat në këtë kohë pandemie nuk guxojnë të rrisin tarifat.